Tha, a pe sheh qatë çka që po do me hi n'grun? Thash, po pe shoh. Mu tha, s'ki me pa. Edhe ka gjuhën. Edhe ai ra. Ai shkau ra. Ditën e dytë, tretë, nuk e di, mos gabofsha. U konë një marinës një ushtar i marinës, Sami Mucati. Ai ka vdek mas lufte. Ai konë më shumë se unë. Edhe shkon afër rovës, i shkon ndarë prej rovës edhe i shafru afër një gardhit, një farë lisi vogël, edhe e ka pas një karabin, edhe e gjyke shkit në kam. Edhe unë e bona dhe Sami që e ka ba atje, tha vëllai, tha, Abdin, hajde këqyre, tha, dhe vetë. Edhe u shkova unë. U afrova nga tina dhe unë thash, çka? Që a pe sheh, tha, që shka, që do me hi aty në kallamoq. Ishe afër, që me thonë, në atë kohë nuk ka as kallamoq që hecë, as gruni, nuk unë që e ku. Edhe, tha, a pe sheh qatë çka, që po do me hi n'grun? Thash, po pe shoh. Mu tha, s'ki me pa. Edhe ka gjuhën. Edhe ai ra. Ai shkau ra. Ka pas një lartësi, këgja gatë kone e lartësi, nuk di sa metre ka pas. Ma boni tha, kur thash është, kur e ra e shka, thash nuk e di, unë ja bona thash, Sami, thash, a pe sheh që këtë pjesën këne, thash, a pe sheh që po do me hi në kallamoq ka, te ke shpia e filonit, tha po, thash mos kemi po. E këmë gjuhë edhe me temë, thash, e jam e, në 2 metre ka pas para po, më me gjuhë. Edhe, tash, sa e ka pas efekt, dikun e ka, se jam e shumë e mirë, ko, dhe 1500 metra, lirë s'ke mujtë me vra ato, për shembull, qatë person. Se shumë e mirë, ko, e vjetër shtu, do ke po, u kon shumë e mirë. Po, edhe e gjuva edhe ai ra, edhe ai shkau që e gjuva unë, edhe ai ra. Tash janë nisën ata shkit, po na gjujnë. Edhe gjujshin, edhe e, dikur tenkat u largojshin mrapa. Tash dikur kur i ranë ata dy që gjujnë të na, tenkat që na afruma në Alman kodër, edhe kanë tërhjekën me autoblinda. Me pizgavere, me autoblinda, i nërë, po dhe i poshtë, e kanë tërhjekë ata, mrapa.